Zoti Berisha Almer Toska nga portali Timoni.pikal. Zoti Berisha, në procesin e zgjedhjes avokatit popullit, keni pasur një emër të preferuar që ja keni sugjeruar deputetëve që ta mbështesin ose publikisht? Po, kanë qenë disa aty që unë mund t'i votoja. Aty, sigurisht, s'mund kundërshtoj kandidatura e Besim Regionit. Ajo ishte kandidaturë mbështetur unanimisht nga shoqatat. Dhe unë isha plotësisht në mbështetje të ti. Unë do të mbështesja pa rezerva kandidaturën e Altin Goxhaj, një avokat që harxhon me qindra orë vullnetarisht duke mbrojtur në gjyqje qytetarët që udhunohen të drejtat e njeriu. Kishte disa aty. Unë vlerësoja disa prej tyre. Por problemi është se aty Edi Rama tregoi me intolerancë totale se nuk do prenonte asnjë. Do ta mirëte vet kandidatin. Kjo ishte gjithë puna, nuk pranon ta dorëzoj. Ajo zonja që është në fund të mandatit. Po ky s'pyet për mandat edhe asgjë tjetër. Zoti Berisha, pyetja e dytë.